Të gjithë punojësit e përfshirë në paketën e dytë ekonomike, pagën mujore prej 40.000 lekësh nga dita e pezullimit të punës deri në fund të majit, do ta marrin direkt në llogarinë e tyre bankare. Kryeministri Edi Rama sqaroi se procedura e përfitimit do të jetë më e lehtë dhe pritet të bëhet publike brenda 24 orëve në faqen zyrtare të drejtorisë së përgjithshme të tatimeve. Punojësit janë përzgjedhur bazuar në listë pagesat e paraqitura nga kompanitë deri në datën 10, që të gjithë ata të cilët figurojnë të larguar, të papaguar, javë pas jave, se nuk janë të gjithë që në fillim, në këto lista janë të identifikuar dhe do duhet vetëm që në momentin që do të hapet faqa përkatëse në adresën online të drejtorisë përgjithshme të tatimeve të Rregullisë së Shqipërisë, thjesht vetëm një klik, një konfirmim që po jam unë dhe kaq. Në diskutim është edhe një paketë financiare për punëtorët në TZ, me kushtin që ata të denoncojnë punëdhënësin që nuk i ka deklaruar. Ne po bëjmë gati edhe një shpërblim financiar për ata që do të thonë unë kam punuar në TZ në filan kompani dhe sot nuk kam asnjë të ardhur, por jo se nuk kam punuar, por sepse nuk më ka regjistruar pronari. Brenda 24 orëve, ne do të kemi edhe këtë ofertë të re për gjithë ata që janë në punë në TZ në një kompani dhe do marrim përsipër që ne ta ndjekim punën e tyre deri në fund në mënyrë që pronari të njohë të drejtën e tyre për të qenë të regjistruar. Dhe do të kërkojmë nga pronarët e kompanive që të jenë në mbështetje të kësaj nisme, përndryshe do duhet përballen me ligjin. Në pritje është vendimi për të lejuar përdorimin e makinave personale për të shkuar në punë apo për të bërë blerjet e ditës. Lejimi i tyre nuk do të kufizohet vetëm në orarin e mëngjesit dhe drekës, por edhe në darkë. Do të lejojmë nga njëra anë lëvizjen e automjeteve private për në punë të gjithë ata që kanë një automjet privat dhe shkojnë në një punë që lejohet sot të vazhdoj, do të mund të shkojmë automjetin e tyre, por brenda fashash orare. Dhe fashash orare për të shkuar në punë do të jenë 5 deri në 8 me automjet, dhe për të kthyer nga puna do të jenë më pas 4 deri në 5:30 mbasdite. Në aplikimin do të bëjmë do të ketë dhe një fashë të veçantë për ata që kanë punën me turne. Për çdo ndryshim që do të ndërmerret, si në qarkullimin e mjeteve personale apo të orarit të leje daljes, kreu i qeverisë thekson se masa ndëshkimore do të jetë ekzemplare në rast të mos respektimit. Restorantet dhe lokalet do të jenë bizneset e fundit që do të hapen, ndërsa për të tjerat pritshmëria është fillimi i majit, gjithnjë në varësi të përhapjes së virusit.